Aplikimet për regjistrimet e nxënësve në klasë të parë do të jenë të hapura nga kjo e hënë e 4 korrikut deri më 17 korrik. Ndryshe nga një vit më parë, ku vetëm në disa shkolla regjistrimi u bë elektronikisht, këtë vit të gjitha aplikimet do të bëhen online në portalin e-Albania. Report Televizion shkoi në shkollën 1 Maj në kryeqytet, aty ku për vitin 2022-2023, tre do të jenë klasat e para dhe kuotat për aplikime do të shkojnë deri në 100 fëmijë. Entela Lika, drejtuesja e këtij institucioni, tregon lehtësitë e procedurave të aplikimit online. Provoj shumë e mirë, unë kam që nga vjetë të provoj, për arsye sepse shmangë rradhat e gjata për regjistrimin e klasave të para, korrupsionin, pra çdo gjë që ka lidhje në regjistrimin e klasave të para. Regjistrimi bëhet nëpërmjet rrugëve, sepse në sistem janë të regjistruar të gjitha rrugët, të cilat i përkasin dhe shkollës tonë. Dhe në moment që bëhet aplikimi në sistemin SMIP, menjëherë bëhet aprovimi sipas rrugëve për çdo individ që ka aplikuar në klasën e parë. Por në ndryshim nga klasat e para, regjistrimet për në parashkollor do të bëhen fizikisht në shkolla. Regjistrimet e parashkollore kanë filluar dhe jemi në pritje të fëmijëve derisa të bëjnë regjistrimin sipas rrugëve për të ardhur. Jo më shumë se 35, sepse unë vetëm kam një klasë përgatitore, kështu që janë të detyruar të vinë jo më shumë se 35, dhe sigurisht që janë të gjithë të afruar personat që jetojnë dhe banojnë në nismësi numër 1 dhe disa në nismësi numër 2. Edhe për shkollat e arsimit të mesëm, regjistrimi për herë të parë i nxënësve në klasë të 10 do të bëhet online nga data 12 deri në 24 korrik.